Pamjet nga kanali Suezi të regojnë se si pjesa e pasme anijes gjigande të malrave Ever Given, të blokuar prej thuajse një jave, është liruar tashmë. Nuk dihet ende me siguri nga ana tjetër nëse po çlirohet dhe pjesa e përparme, nga pozicioni e fillestar ku kishte ngecur. 10 rimorkiator kanë punuar pareshtur për ta tërhequr Ever Given me shpresën t'i japin fund bllokimit të saj dhe bashkë me të edhe njërës prej rrugëve më të rëndësishme detare për tregtin globale. Ekipe nga Egjipti dhe pjesë të tjera të botës kanë punuar që ania të drejtohej dhe të rikthehej lundrimit, megjithatë përpjekjet e mëparshme kishin ndështuar. Kjo e fundit sa ka që krye gjatë baticës, kur uji në kanal mbriti nivelin e vet më të lartë, çka ndihmoi që ania të lëviste. Ever Given 224.000 tonshe është pothuajse e gjatë sa Empire State Building. 27.000 metra kub rëre janë hequr deri tani në përpjekjet për lirimin e saj. Edhe pse kjo nuk ndihmoi shumë në lëvizjen e anijes, bëri të mundur që të çliroheshin helikat e bllokuara. Për këtë episod do të ketë një hetim, pasi ekspertët tani thonë se errat e forta në zonë dhe stuhia e rërës nuk janë të mjaftueshme për të ndryshuar kaq shumë kursin e një giganti të tillë, por dyshohet edhe për ndonjë problem teknik apo gabim njerëzor. Mësohet se kanali i Suezit po humbet 14 milion dollar në ditë nga tarifat e tranzitit, ndërsa miliarda dollar mallra janë bllokuar në më shumë se 350 anije që presin të kalojnë.